Qeveria polake ka prezantuar një seri kufizimesh për detyrat e shtëpisë në përpjekje për të modernizuar sistemin arsimor. Në kuadër të nismës, mësuesve nuk u kërkohet më t'u japin detyra shtëpie fëmijëve në tre shkallët e para të arsimit, ndërsa për nxënësit nga klasa e 4 në të 8-ën, detyrat do të jenë opsionale. Dekreti është mirëpritur nga nxënësit. Jam e lumtur sepse nuk më pëlqejnë shumë detyrat e shtëpisë dhe nuk kanë shumë kuptim sepse shumë nxënës në klasën time do t'i kopjojnë ato në mëngjes nga dikur që i ka bërë, ose do të mund t'i marrin të zgjidhura nga interneti, ndaj nuk kanë kuptim. Por jo të gjithë janë të bindur nga rregullat e reja, në radhët e mësuesve ka pasur dëshpërim. Mësuesit mendojnë se kjo ndodhi shumë shpejt, në shumë xhitim, nuk u fol shumë dhe nuk pati shumë konsultime. Duhej bërë, por më parë duheshin pyetur mësuesit. Sistemi arsimor i Polonisë është nënshtruar një seri reformash të kontestuara me thuajse çdo qeveri që ka bërë ndryshime. Shpesh herë kjo qasje i ka lënë prindrit dhe mësuesit konfuz dhe të dekurajuar.